mirë se na keni ardhë. Faleminderit shumë që jeni bashkë me neve në studio. Mirë se keni ardhë. Faleminderit shumë, kënaqësi. Mirë se keni ardhë. E jani dhe rato uni. Si jeni fillimisht? Si mund të themi që po shkojnë një ditë juja kështu e zakonshme? O, shumë e nxon unë. Po më para mendoj. Unë vetë prej marsit vitit kaluam, kam qenë të punuar prej shtëpisë deri para një ani muaj çështu. E tek si tash realitetit, realitetit thujse. Punës hibride. Valla unë përdallim prej Florianës, kam punuar edhe gjatë pandemisë, bëjmë angazhuar edhe kështu me do punë vullnetare që kanë qenë në kuadër të komunës, kështu se më ka rënë punu prej shtëpisë. Mirë, po prapë është vërejta ndryshimi, se kemi qenë një numër shumë më i vogël i punëtorëve, e tash gradualisht jemi të ju kthyer edhe normalitetit. Në fakt thuaj se të gjithë pos Florianës i kemi kthyer normalitetit, kjo ende tu adaptu, por duke qenë se tash çare nuk ke pa u kthyer tërsisht, aq më tepër nëse e marrim për shembull projektin e 17 nëntorit. Si mund themi që përshkojmë përgatitjet, nuk është edicioni i parë, mund themi që ja keni marrë dorën, por megjithatë secili organizim i ka sfidat e veta. Shumë e vërtet, definitivisht shumë kënaqësi me u marrë me organizimin e këtij eventi, po edhe jo aq e lehtë, se ka shumë elemente të vogla ndoshta që kanë nevojë me u perfeksionu për me shku gjithçka mirë. Jam të folën këtë rast ka ana e Kerfo Kosovo Kids që shtuaj organizuar eventin. Mundesh me tregu pak më shumë për detajet e kapi që po, sa dhe sa i përket neve si klub, klubit Alpin Prishtina dhe neve se i kemi bërë përgatitjet e nevojshme edhe dhura për këtë aktivitet, edhe me nëzi po prejse me thonë drejton me fillu aktiviteti. Jemi përgadit gjithë, si do mos alpinisa që kanë mi bolshimet atë ditë, me qenë sama lëshime sa ma interesantë dhe më dokë sa ma mirë, ma të sigurët edhe ma... Si do mos për fëmijët. Po, si do mos për fëmijët, kështu që po besoj që jemi gati edhe me nëzi po prejse me ardhë e mërkurja edhe me fillu me lëshimet. Por qëfar do të ketë më speciale gjatë të edicioni? Është hera e tretë, domethënë Silvia, që hera e dytë në fakt, është viti i tretë, kemi tentuar me bo tradicionale, po vjet për shkak pandemisë nuk pat mundësi me organizu për shkak afërsisë me fëmijët e krejt. Edhe Silvia do të provojmë me mbajt distancë me fëmijët për shkak sigurisë, të shëndetit tyne. Po detajet tjera domethënë janë gjitha për afërsisht ngjashme. Menduam që ka me ulshu klinika e re Silvia. Mirë, po nuk më rritëm kohë sa duhet, edhe si duket te ka pranvera po lëshojt klinika e re, kështu si vitin e ashëm do të organizojmë besoj lëshimin prej klinikës 3 pediatrike që po ndërtohet. Po në këtë rast kisha me thonë që herën e parë ju kemi sjellë dhurata fëmijëve, jemi vesh edhe me kostumet superherojnëve po edhe të Babadimrit, si vjetë për shkak që u detyru me majt eventin pak ma herët, jo me shtuja zhvonë për shkak gjasave të nivale të rritë pandemisë, shpresojnë që jo. Do të asilëm një dhuratë shumë të veçantë për fëmijët që spakut ju mbetët memoria jo që do të ashohen edhe do të apërjetojnë. Sigurisht, pës kësaj që ata do të apërjetojnë, do të mundojnë që të mbledh një funde për të blirë barna për fëmijët me kancer, po ashtu edhe për dy pajisje cilat janë të nevojshme për repartin e onkologjisë. Qëfar pajisje është bëhet fjallë? Ja dy pajisje diagnostifikuese për cilat klinika nga ka njoftu që ka nevoj. Kerfo Kosovo Kids prej vitit 2013 i siguron gjitha i lachet, por mundohet, do më thonë për fmit me kancer është fjala në klinikën, në repartin pediatri-onkologjit që ka UK-s, dhe qëfar do nevoja tjera që klinika ka, do më thonë deri të shiringat, ose tamponat, ose diçka tjetër, Kerfo Kosovo Kids është gjithmonë aty për të ndihmu klinikën. Kështu që këshim bo thirje që gjithë njerëzve vullnet mirë, si në Kosovë, si bashkëdhetarve që janë jashtë vendit, të na ndihmojnë, që me donacionit e tyre që të mund t'i blejmë këto dy pajisje dhe të vazhdojmë sigurimin e ilaçeve për këta fëmijë. Por në çfarë formash munden me dhuru mjete të gjitha ata që po na shohin momentalisht? Besoj e keni marrë, më duket ishte në ekran pak më herët, është numri llogarisë të fondacionit Kerfo Kosovo Kids. Që munden me gjithë sigurisht edhe në faqen e jujtë të Facebook. Në webfaqen kerfokosovokids.com. E publikojme dhe njerë fotografin. Po faleminderit. Do më thënë është faqja e fondacionit kerfokosovokids.com. Ka disa mënyra që është munden me dhonë donacion si prej Kosovë, si nga jashtë vendi, ose munden në faqën Facebook e kemi kerfokosovokids.com, në Instagram është kerfokosovokids.com, Klubi Alpin tash e ka shpërndo videon edhe posterin që e kemi kriju bashkë për ta promovu këtë event edhe për ti tregu njerëzve që okej, s'mund janë dodhë,
Mirë po, gjithë shka të e kalot, kur është vullneti i mirë, kur bëhemi gjithë bashkë dhe ndihmojmë një një tjetrin. Dhe përkrahja që është më se nevojshme në rastet tila. Okej, na si klub nërsa nuk e kena një përvoj që ashtë gjatë sa Floriana në rastin e mbledhës fondë, dhe më thonë për këta fmi, mirë po na jemi mundu dhe më thonë me aktivitetet tona, me japë kontributin tonë. Dhe jo vetëm për këtë rast, mirë po klubi është i angazhum në aktivitetet ndryshme që përfshin sektorin e alpinizmit, ku bojmë alpinizm urban ose thënë ndryshe lëshojmë i prej ndërtesa o ndryshme qytetit, për qëllim dhe me thonë me promovu kauza dhe me bështet kauzat të ndryshme. Nështë ta keni rastisë dhe mi po atë disa prej aktiviteteve tona lëshimet në Kecës ose dhe prej Valës. Kështu që këto dy vitet e fundit, në fakt tri vitet e fundit, kemi përkrahë edhe kauzën e Care for Kosovo Kids me lëshimet prej pediatrisë. Duke bo pak ma interesant ose atraktiv aktivitetin për fëmijët, një të nkohë të mendu edhe me i largu në shta pregjendjes psikike, kësha me thonë që përjetojnë gjatë trajtimit tyre në klinik, edhe për disa momente me nëzirë pak prej asaj botë edhe me ju tregu diçka interesante, një të nkohë edhe me rritë në dëgjëtsimin edhe vedisimin e njerëzve, që me kontribu sa ma shumë, nështëta një kontribut të e për i vogël, mundet me pas impact shumë pozitiv në shoqërinë, po edhe në komunitetin në cilin na bojnë a pjesë. Kështu se cili me jep një kontribut sa do të vogël, mundet me pas ndikim shumë madhë për të tjerët, në këtë rast për këta fëmi që po marrin trajtim në këtë klinik. Po qysh ishte reagimi i fëmijëve në vitin para prak që keni bo këtë organizim? Po, fillimisht kanë qenë të habitën, se nuk është shumë e zakonshme me pa persona të ulshu prej ndërtesave. Aq më tepër që munden me qenë të favorizumit të dhe tyre, nëse bazohen në ato që ata ndjekin atë moshë. Bile kësha me thonë që kanë qenë të habitën nështë edhe mjekët, ose dhe në një prind që ka qëllu në klinik, se ka qenë diçka papritën edhe diçka jo shumë e zakonshme me pa disa persona të ulshu prej ndërtesës, ata prej mrena të na pa. Ma ndi që avmenoj që ka bua lama interesant këtë aktivitet, kanë qenë edhe kostume që i kemi pas veshën. Disa kanë qenë supereroive, disa ka qenë baba Dimri edhe baba Dimresha. Kështu që besë që ka qenë mjaft interesante edhe për neve s'ka knatësimat madhe se mi pa ata fëmijit busqeshën. Kështu që ka qenë motiv shtesë që me vazhdu si sa dhe Floriana me bo si një loj tradite, do me thona këtë aktivitet. Floriana, sa po gjeni mbështetje në kauzat të tila përgjithësisht? Veç kam fillu njerëzit me dhonë donacione, na jemi të mbështetun kryesisht prej bizneseve, njerëzve vullnet mirë, individve, shumica donacioneve duhet me theksu që vinë nga Holanda, përshkak që themelusja e fondacionit është një grua shumë e fuqishme edhe zemër mirë që e ka kriju në vitin 2013 kër ka ardhe e ka pas situatën që shka qenë në atë kohë. Kështu që pavarësisht që shumica mjetëve mbledhe në Hollandë, kemi edhe këtu njerëzit që kanë fillu me kuptu rolin e Care for Kosovo Kids edhe rëndësin që Care for Kosovo Kids e ka për këta fëmi. Zakonisht me ndohet që nëse dikush një fëmi smut prej kancerit ka nevoj me shku diku një jashtë. Në këtë rast e mira është që këta fëmi me të vërtet nuk ka nevoj, përshkak që protokollet janë si në Kosovë, si në vendet e zhvilluara kudo në botë. Përshkak që Care for Kosovo Kids ka arrit edhe me sjell bashkëpunimin mes klinikës edhe qendrës Maxima, që është qendra më e madhe onkologjike pediatrike në Evropë. Kështu që mjekët prej atje vinë në Kosovë regullisht, punojnë me mjekë këtu, mjekë të klinikës këtu shkojnë edhe trajnohen atje, kështu që bashkëpunimi është aq i madhë dhe protokollet janë të njëjta, nuk kanë nevoj me ushqetsu njerëzit edhe me thonë, jo, duhemi gjithqysh jashtë me shku jashtë vendit, përshkak që ilaçet janë pa pagesë dhe mjekët me të vërtet janë profesionistë. Unë ju falenderoj shumë në emër të gjithë prindërve për kontributin që jeni duke dhënë në këtë fushë. Falenderoj që keni qenë pjesë e studios tonë dhe ju uroj shumë suksese më